Përshëndetje ndërruar teleshikues, jemi në edicionin informativ këtu në News 24, do t'ju njohim tani më gjerësisht me informacionet e fundit. Vazhdojmë sot në ditën e 7 operacionin në territorin e bashkisë Pustec për fikjen e zjarrit që rrezikon zonën e mbrojtur të parkut kombëtar të Prespës. Prefekti i qarkut Korçës, Nerti Ljole, ishte sërish sot në terren, nga ku informon se aktualisht angazhuara ka rreth 80 forca nga bashkia Pustec dhe shërbimet e mbrojtjes nga zjarri të 5 bashkive të tjera të qarkut. Agjencia Rajonale e Zonave të Mbrojtura, Reparti Ushtarak i Korçës, Policia e Shtetit dhe banorët e zonës. Sipas Joles, situata sot paraqitet më e normalizuar edhe pas grupeve që angazhuan gjatë gjithë natës së mbrëmshme. Sipërfaqja e prekur është kryesisht kullot, rreth 90% dhe shumë pak pyjore. Në orët në vazhdim do të vlerësohet edhe hapësira që ekziston për ndërhyrje nga ajri nëse do të jetë domosdoshme. Jole falenderon të gjitha strukturat e angazhuara për gjatë një jave për të mbrojtur dhe për të shpëtuar nga djegja një nga kurorat më të bukura të Shqipërisë dhe gjithashtu zonën mbrojtur. Zjarret masive afër kryeqytetit grek Athinës kanë vazhduar për të tretën ditë me radhë, teksa qendra zjarfikës europian pritet ju bashkojnë përpjekjeve për të shuar zjarrin. Një person raportohet të ketë humbur jetë si pasojë të flakëve, ndërsa dhjetra të tjerë kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Qeveria greke u bëri thirrje shteteve të tjera që të ndihmojnë dhe zjarfikësit. Helikopter, makina dhe pajisje të tjera nga Franca dhe Italia pritet të shkojnë së shpejti në Greqi. Greqia vazhdon betejën kundër zjarreve masive afër Athinës për të tretën ditë me radhë, teksa qindra zjarfikës europian pritet të bashkohen përpjekjeve për të shuar zjarrin që ka prekur pjesë të mëdha në periferi të kryeqytetit grek. Për shkak të errave të fuqishme, Greqia gjatë këtij viti u përballet me situatën më të rëndë me zjarret që kanë detyruar mijëra persona të largohen nga shtëpitë e tyre dhe kanë shkaktuar shkatërrim të madh për rreth Athinës. Të paktën një person ka humbur jetën dhe të paktën 66 të tjerë kanë kërkuar ndihmë mjekësore, teksa edhe dy zjarfikës janë plagosur gjatë luftës me flakët. Meteorologët kanë parashikuar temperatura deri në 38 gradë Celsius të martën në Athinë dhe era që do të arrijnë deri në 39 km në orë. Afër 700 zjarfikës të mbështetur nga 200 automjete për shuarjen e zjarreve dhe 9 avion të martën u përfshin në përpjekjet për të shuar flakët që shpërthyen pas ditën e së dielës në qytetin Varnavas, rreth 35 km në berilindje të Athinës. Të nxitura nga erët e fuqishme, zjarret janë në një gjatësi prej 30 km dhe në disa vende flakët arrijnë drejt në 25 metra, sipas televizionit shtetëror grek. Observatori kombëtar i Greqisë tha të hënën se të paktën 10.000 hektar janë shkatërruar nga zjarret. Qeveria greke u bëri thirrje shteteve të tjera që ta ndihmojnë dhe zjarfikës, helikopter, automjete dhe pajisje të tjera nga Franca dhe Italia pritet të shkojnë së shpejti në Greqi, njoftuan autoritetet. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Partia Demokratike depoziton në SPAK një kallëzim penal ndaj zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës Belinda Balluku, të cilën e akuzon për abuzim financiar dhe korrupsion në lidhje me ndërtimin e tunelit të Llogaras. Në kallëzimin e saj, Partia Demokratike thotë se Balluku ka manipuluar tenderat dhe i ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 30 milionë eurosh. Kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi ka dërguar një letër Altin Dumanit ku kërkon hetim të plotë dhe dërgimin e Ballukut në gjyq për këto akuza. Partia Demokratike ka depozituar zyrtarisht në SPAK një kallëzim penal ndaj zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Në kallëzimin e firmosur dhe depozituar nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, theksohet se Balluku ka kryer abuzim financiar në shumën e 30 milion eurove, si dhe ka paracaktuar fituesit e tenderave për tunelin e Llogaras. PD thekson se Belinda Balluku në bashkëpunim ka kryer veprat penale të shkeljes së barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike dhe korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor të parashikuar nga Kodi Penal. Kallëzimi sipas demokratëve ka lidhje me kostot e fryra të ndërtimit të tunelit të Llogaras, ku dyshohet se vlerat i ushtua me 30 milion euro, para që i shkua një kompanie turke e cila nuk bëri asnjë punim. Në kallëzimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, evidentohen 10 fakte dhe proba të cilat sipas opozitës janë treguës të abuzimeve të kryera nga Belinda Balluku. Partia Demokratike pretendon se Balluku ka abuzuar me procedurat
për shpalljen e tenderit për ndërtimin e tunelit të Llogaras. Sipas kallëzimit të Partisë Demokratike, ekzistojnë të dhëna për fshirë dëshminë publike të një prej pjesëmarrësve në takim, se kompania fiktive turke u paracaktua si fituese në një takim në Ankara, Turqi, të zhvilluar më datën 3 qershor 2021, pra 21 ditë para rishpalljes së tenderit. PD shprehet se diferenca prej 30 milion euro është tarif suksesi e shoqërisë Intekara SL, pa kryer asnjë punë, pasi të gjitha punimet janë realizuar nga shoqëria shqiptare Gjoka Construction SHPK. Nga kjo skem, mbi të cilën rëndojnë dyshime serioze për korrupsion apo abuzim me detyrën, buxheti të shtetit provohet se i është shkaktuar një dëm prej të paktën 30 milion euro, për shkak se nuk pasqyrohet ndonjë shpenzim për këtë vlerë. Në një letër që kreu i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka dërguar paralelisht kreut të SPAK Altin Dumani, kërkohet kryerja e çdo veprimi të nevojshëm me qëllim zbardhjen e plot dhe të shpejtë të gjitha rrethanave lidhur me këtë çështje. Bardhi kërkon kreut të SPAK dërgimin e Belinda Ballukut në gjyq, e akuzuar për veprat penale, shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike, edhe korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetror ose i të zgjedhurve vendor. Ndrojmë temën e informacioneve. Motra Egli Progës, i cili humbi jetën si pasojë dhunës nga 29-vjeçari Denis Meçi, denoncon policinë dhe ambulancën se ka vepruar me vonesë. Ajo shpreh e indignuar që askush nuk ndërhyri për ta parandaluar ngjarjen e rëndë. Ndërkaq fqinjët dhe kolegët e Egli Progës thonë se ai ishte një person i qetë dhe se nuk ishte konflikte me askënd. Motra e Egli Progës, i cili mbeti i vrarë pas ditën e së shtunës, thotë se pas mbërritjes në spital, policia i tha se 42-vjeçari ishte rrezuar, duke shtuar se policia nuk ishte e qartë se çfarë kishte ndodhur. Thonë është rrezuar. Policia ka lëvizur shumë vonë. Do të thotë që kanë qenë në lëvizje nga të tjerët për të sjellë kështu. Dalloi qartas se shiçi ishte i dhunuar, dalloi nga mjekët që ishte i dhunuar dhe nuk thuhej nga askush që është i dhunuar. Nuk thuhej nga askush që është bërë një vrasje, kanë vrarë dhe kanë masakruar në mes të rrugës. Ambulanca nuk vinte. Është afruar, ka gjetur djalin te zestim të rrethuar me njerëz, mirë të ambulancën zhvonuar ambulanca gjysmore, po gradesh që për 2 minuta arrihej. Kjo është vrasje nga të gjitha anët, këtu ka shumë vrasës, nuk është një vrasës. Kjo gjë sapo ka filluar dhe mos zgjasë duart askush të bëhet palë. Jonida Proga bën apel që të hetohet çdo detaj ngjarjes dhe të zbulohen autorët. Ndërkaq banorët e zonës thonë se Indiri nuk ishte person problematik. Ishte shumë i qetë, se kam parë të as të zilet me njëri, as të ngatrohet, as të bërtas. Po ishte një djalë shumë i mirë. Nga ardhura që keqë sa nuk e ka natë, nuk kemi fletur gjumat natë. Shumë i mire ishte i shkëllqyës. Unë dhjemë se për fëmijë për e vlatin tonë. Se gjithë tona që kanë fëmijë. Nënë për nësi nënë. Më pa i dy fëmijëve humbi jetën pas ditën e së shtunës së shkuar. Fillimisht u raportua se 42-vjeçari gjeti vdekjen për shkaqe natyrale pasi u rrëzua në mes të rrugës, por më pas rezultoi se Proga ishte dhunuar nga 29-vjeçari i afër me një zyrtar socialist atje. Një ditë pas ngjarjes pranë lokalet në pronësitë të viktimës, policia zbardhi dhe arrestoi autorin e dyshuar, ndërkohë që ende nuk dihen motivet e konfliktit. 29-vjeçari Denis Meçi njihet si njëri problematik në zonë. Ai rezulton të jetë nipi i drejtorit të postës shqiptare Walter Gora. Pas ngjarjes së ndodhur pas ditën e së shtunës në Pogradec, e cila u pasua me akuza për fshehjen e së vërtetës nga policia, drejtoria e policisë së Korçës deklaron se ngjarja është trajtuar me seriozitet dhe ndërmarr të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, ndërkaq që drejtori i përgjithshëm i policisë urdhëroi një inspektim për të vlerësuar veprimet e strukturave policore në lidhje me këtë rast. Nisur nga disa lajme të publikuara lidhur me ngjarjen e ndodhur pas ditën e së shtunës në Pogradec, ku i dhe ndyshime se policia tentoi ta fshehte të vërtetën, drejtoria e policisë së Korçës në një komunikat sqaron opinionin se në asnjë moment dhe në asnjë rrethan, nga asnjë punonjës i policisë së komisariatit të policisë së Pogradecit, nuk është tentuar të manipulohet apo të fshihet ngjarja. Sipas deklaratës së drejtorisë së policisë së Korçës, ngjarja është vlerësuar maksimalisht dhe me njëherë është ngritur grupi hetimor, janë sekuestruar kamerat e lokalit, janë shoqëruar disa persona të cilët ishin prezente në momentin e ngjarjes dhe janë kryer të gjitha veprimet e para në vendngjarje. Pas hetimeve u bë mundur zbardhja dhe dokumentimi i saj, identifikimi, kapja dhe arrestimi i autorit, si dhe tre shtetasve të tjerë për mos kallëzim krimi. Në përfundim të veprimeve të para hetimore që rezultuan me zbardhjen e ngjarjes dhe arrestimin e autorit të dyshuar, drejtoria vendore policisë së Korçës ka dhënë njoftimin zyrtar.
Ndërka që drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit urdhëron inspektim në drejtorinë vendore të policisë së Korçës lidhur me ngjarjen në qytetin e Pogradecit. Ai urdhëroi drejtorinë e standardeve profesionale të vlerësojë zbatimin e detyrave nga strukturat në drejtorinë vendore të policisë së Korçës dhe në komisariatin e Pogradecit lidhur me ngjarjen ku humbi jetën një 42 vjeçar. Drejtoria e standardeve profesionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit do të vlerësoj të rësinë e veprimeve dhe reagimin e punojësve të policisë që prej momentit të parë të marrjes së njoftimit në ngjarjen, duke synuar nxjerrjen e përgjegjësisë dhe personave përgjegjës nëse rezultojnë të tillë. Kemë ndërmjet pamje drejt për drejta nga njësia numër 11 në kryeqytet, ku kryebashkiaku Erjon Veliaj po inspekton punimet për rehabilitimin e kësaj lagje. Somos vitet 90, kryesisht me automjetet rrethanore dhe sakrificat e familjeve që kanë kushtuar gjithë lekët e emigracionit dhe gjithë mundësitë që kanë pas nga zona periferike të vendit për t'u transferuar në Tiranë. Çështja është që për një pjesë madhe të kohës vetëm adresa ishte në Tiranë, se këtu ishte tamam si Kandahar, përsa kohë që me gropa septike, me ujë, me bote, me ndriçim, me elektrik, kjo s'mund të quhet Tiranë. Kështu që më në fund po themi që dhe copa e fundit e Pazetit, pa dhe copa e fundit e qytetit, po trajtohet si kryeqytet. Kështu që më vjen mirë që ne në këtë lagje do bëjmë të gjithë sistemimet e kanalizime, pra jo më gropa septike dhe jo më derdhje direkt në lumë, po nëpërmjet rrjetit kanalizimeve të qytetit. Dhe çështja e ndriçimit mund të duket si një gjë, si detaj i vogël urban, po 165 ndriçues janë 165 mundësi për një grua që kthehet vonë natën, për dikë që punon në turni i tretë, për një fëmijë që vjen nga shkolla. Dhe kur mendoj që në Tiranë është pastërtia, ndriçimi dhe fakti që ka njerëz në rrugë që janë elementi kryesor i sigurisë, me gjithë respektin për policinë dhe për gjithë forcat e rendit, po edhe nga takimi i fundit i Interpolit u tha që qyteti që bën mirë ndriçimin natën, qyteti që bën mirë infrastrukturën, qyteti që ka jetë gjatë gjithë kohës, është qytet i sigurt. Ty të rrofshin kamerat, po pati gjyshe si ajo nona që kaloi çfarë, edhe gjyshër që janë tërkohë në xhiro, edhe fëmijë që janë duke lujt, edhe rini që është duke lvizë, edhe njerëz që shkojnë e vinë nga puna në tre turne të ndryshme, kur qyteti ka jetë, ka siguri, se secili shef njëri tjetrin dhe kujdeset për njëri tjetrin. Edhe një detaj tjetër, duke qenë se rrugët janë shumë të ngushta, janë parashikuar disa pika hidrantësh në rast të zjarri. Absolutisht. Ajo është ideale sepse kam përshtypjen që në stina të tilla siç është stina e gushtë, stina e zjarreve, është edhe stina më rrezikshme dhe kur mendoj që një shumë lagje prej ndërtimeve informale që janë zhvilluar, s'është menduar fare ku do kaloj ambulancë, ku do kaloj zjarfiksja, kjo më duket ideale. Fakti që kemi hidrant dhe që nuk kemi nevojë që zjarfiksja të kthehet në Tiranë të mbushet, por ka mundësi për akses në ujë, shton sigurinë. Edhe mbi gjitha do shtohet vlera pronës, një pronë e cila është me grop septike, pa ndriçim, pa kanalizime dhe pa hyrje për zjarfiksje dhe për ambulancë, është një pronë që s'ka asnjë vlerë. Një pronë që i ka të gjithë këto elemente është një pronë që shumë fishohet vlera. Këtu kemi pas një komunitet jashtëzakonisht bashkëpunues, do t'i falenderoj gjithë qytetarët. Unë e kuptoj më njëherë sa zbres në një vend nëse qytetarët e pranojnë investimin ose kanë filluar një rezistencë. Fakti që qytetarët kanë kuptuar këtu që dhe një zhvendosje e vogël avllie bëhet për t'i dhënë atyre siguri, për të shtuar një brez trotuari që garanton një dalje të sigurt nga shtëpia, një hyrje të sigurt në shtëpi. Fakti që kanë kuptuar këtë do të thotë që mentaliteti kryeqytetit ka mbrit para se të mbrijë investimi i kryeqytetit. Tani që i kemi dy, edhe një mentalitet kryeqytetas, po dhe një investim të denjë për Tiranën, jam i sigurt që do ecim faqe bardhë. E vetmja merak që kam, e vetmja breng që kam është që të shfrytëzojmë maksimalisht të kohë që njerëzit janë me pushime. Në momentin që ne i japim gaz, me mjetet rënda, kur fillojnë vinë makinat, pastaj bëhet shumë e vështirë për tu shkëmbyer dhe për të punuar qetë. Ndaj, i japim pak gaz tani shtator gusht, të sigurojmë që kur fillojnë njerëzit të kthehen, shkojnë fëmijët në shkolla, pjesa më e madhe të ketë mbaruar. Pastaj kjo pjesa e mobilimit urban, siç janë sinjalistika, siç janë hidrantët, kjo mund të bëhet edhe më vonë, po të paktën kemi mbaruar gërmimet të mëdha, edhe dalim njëherë mirë nga mesjeta, dim në shekullin modern edhe për zonën e Treshit, edhe një zonë që na ka mbështetë jashtëmase dhe që nuk ka nevojë me prit zgjedhjet e ardhshme, po me majt premtimin që tani. Edhe njerëzit këtu kanë kuptuar, kanë qenë deri dje mish për top, kontingjent vetëm për të ardhur për të xhiru gomat e për të hedhë molotove dhe për të bërë zjarr. Ky komunitet ka kuptuar që nuk bën mish për top për askënd. Na kanë dhënë besimin, pikërisht se besojnë në këtë mentalitet të ri, edhe në këtë frymë të re. Kështu që shumë mirënjohë komunitetin, faleminderit për durimin edhe me krah të lehta gjithë grupit që do e kaloj verën këtu. Faleminderit. Shëndet. O shok, faleminderit. Shëndet.
Ndoshëm kryebashkiakun Velia në inspektimin e rrugës Mersin Jakupi në njësi numër 11 në kryeqytet. Ne do të kemi një komunikim tani me Lajda Porjon për të mësuar më shumë se si do të jenë temperaturat në javën në vijim. Lajda, përshëndetje, kemi patur një situatë të ngarkuar me zjarre. Zjarret kanë qenë në të gjithë territorin e Shqipërisë, duke nisur nga Tropoja në Veri e deri në Konispol. Konispol ndoshta jo, po Delvina dhe Finiqi kanë pasur zjarre të shumta. Fillimisht ndaj duhet ta nis kështu. Sa do të vijojnë temperaturat kaq të nxehta? Në fakt do thoja që nuk është se ka lajme të mira për sa i përket zjarreve, sepse janë dy parametrat kryesorë që krijojnë një far disfavori për zjarret, janë temperaturat e larta që mbeten prezente, le të themi deri në fundjavë, pra deri ditën e premte, edhe pse gjatë këtyre ditëve kemi ndonjë luhatje në rënje me 1 apo 1.5 gradë, po do thoja që nuk është fare e ndjeshme. Ndërkohë fundjava do të sjellë atë rënje që ne do ta ndiejmë sepse pritet që të ketë paktën 2-3 gradë rënje, por problematikë e theksuar ka qenë dhe do të mbetet parametri erës. Era, sidomos në pjesën e dytë të ditës, nga ora 16 dhe deri në orën 21-22 të mbrëmjes, her pas herë bëhet problematike, ka një shpejtësi të konsiderueshme. Parashikohet në fakt që nesër të kemi një erë pak më të moderuar, megjithatë pritet që era të jetë prezente nga e mërkura dhe deri në fundjavë, sidomos edhe në fundjavë, e cila do të ketë edhe një shpejtësi akoma më të lartë duke bërë që në momente të veçanta të jetë apo 50-60 kilometra në orë, dhe kjo do të sillte problem në zonat ku ka zjarre, sepse era flyn nga deti drejt tokës, duke zjeruar hartën e zjarreve dhe duke përparuar zjarret edhe në pjesën tjetër të territorit. Sa i takon temperaturave, sot presim temperaturat 40 gradë. Në fakt 40 gradë janë vetëm tre qarqe, është Shkodra, Elbasani dhe Berati, ndërkohë pjesa tjetër luhaten nga 34 në 38-39 gradë. Parashikohet në fakt që temperaturat përgjatë vijës bregdetare të jenë jo më shumë se 36 apo 37 gradë zonat caktuara në jug të vendit, ndërkohë pritet që zonat malore të jenë rreth verës 36 veri lindja dhe 34 zona e Korçës pra jug lindja. Megjithatë, e gjithë java mbetet në ndikimin e kësaj vale të nxehtë, edhe pse nesër kemi një rënje të lehtë, rikuperohet ditën e enjte, pra rriten të enjten, e premtja mbetet konstante, do jetë fundjava që do të bëjë një ndryshim duke sjellë edhe një rënje më të lehtë të temperaturave. Ajo çfarë e cila është pak problematike është që përgjatë kësaj vale, pra gjatë këtyre ditëve, ka patur një rritje të ndjeshme të temperaturave minimale, që do thotë temperatura e natës është mjaft e lartë. Zonat malore madje janë 19-20 gradë dhe zonat e bregdetit i afrohen 29 apo 30 gradë, që duke i bërë këto net tropikale, si kundër i themi ne, dhe përgjatë 24 orëshit në zonat caktuara, temperatura është mjaft e lartë, pra më ulta është 28 dhe imagjino vlerat maksimale. Në ndërkohë, Tanja, dëgjova pak që përveç se për situatën e zjarrit që temperaturat nuk do të jenë favorshme, gjithashtu dhe prania e erës. Po për ata që do bëjnë plazhe, kanë planifikuar plazhin 15 ditëshin e dytë dhe ndoshta që e nisin që në këtë fundjavë. Do të ketë përkeqësime edhe të situatës në det? Në fakt, do thoja që pjesa e dytë e gushtit ka një rënje, ka një tendencë në rënje të temperaturave, dhe është pak më ndryshe me 15 ditën e parë ku pothuajse termometri ka qenë mjaft i lart, pra 39-40 gradë që ka qenë pothuajse prezent në brendësitë të territorit, ndërkohë via e bregdetit ka qenë edhe 37 gradë. Fundjava dhe e gjithë pjesa tjetër e gushtit do ketë ditë ku termometri do të jetë 35-36 gradë. Përgjatë këtij intervali kohor dy javor, do thoja që do kemi ditë ku do kemi edhe 39, ndonjë zonë izoluar 40 gradë, por janë zona shumë të pakta, një ose dy zona. Via e bregdetare do tjetë kryesisht me temperatura ideale dhe do thoja fantastike, sepse do tjetë 34-35 gradë, është shumë komode se sa 37 apo 38 ndër ndikimin e valve të nxehtit, edhe pse jemi në bregdet i nxehtit ndjehet, do të jetë 34-35. Ajo çfarë do jetë problematike për sa i përket pjesës së dytë të gushtit, është që parametri i erës do jetë her pas here prezant, që do thotë do të kemi një det të trazuar, një det me dallë dhe kujdesi duhet shumë i madh, sidomos për fëmijët, sepse pas orës 1:30-2, pra pas mesditës, deti do të jetë i trazuar dhe me dallë, pothuajse çdo ditë. Le të mos themi të 14 ditët të gushtit, po do kemi më shumë ditë me një erë prezente e cila do jetë në pjesën e dytë. Kjo do të sillte problematik dhe për zjarret, sepse edhe pse bien temperaturat, në fakt era i favorizon zjarret,
nuk ka sinjale, ka shtuna dhe djela rebesha shiu të izoluara vetëm në ekstremet verilindje dhe uglindje në zonat caktuara, por janë reshje të pakta dhe kalimtare, dhe për momentin ne nuk përse kemi sinjale që të kemi ndë një sistem të mirë fjut vranstirash apo rebeshe shiu që të mund të përmison të disi situatën ku ka zjarë. Leda ngroja globale ka ndikuar dhe ne po e shohim vitet e fundit, teksa vera është shumë e gjatë dhe gjatë këtij gushti për shembull ju e përmendët që nuk ka patur rreshje shiu në të paktën që të përfshin gjithë territorin, ndoshta lokale ka patur. Kur do të fillojnë këto rreshje? Kur do të kemi shiun e parë për këtë verë që po shkon tashmë dhe a do të ikë vapa me gushtin apo jo? Nuk ka më shpreha kuptim gusht e gun dhe ka shumë vite që nuk është. Kemi patur raste shumë të ralla për gjatë dy dekadave të fundit, të paktën edhe për sa kam unë eksperiencë, kanë qenë shumë të ralla gushtet që kanë qenë relativisht të freskët. Kemi patur gjithmonë temperatura mjaft të larta, edhe pse jo aq ekstreme sa Korriku, sepse Korriku kryesisht regjistron dhe vlerat më të larta, sërish janë më të larta. Për të folur për vlera normale, gushti duhet ketë temperatura 32-33 gradë, ndërkohë në të gjitha ditët e tij deri më tani ka regjistruar 3-4 gradë më të larta. Kjo verë do të jetë e nxehtë dhe do jetë pasuese dhe vera sa vjen janë më të nxehta dhe pa diskutim është edhe kjo që ju cekët pak më herët që kemi një shtyrje të verës. Parashikohet në fakt që edhe fillimi i shtatorit, sidomos 10 apo 15 ditë që i parë të jetë në këtë atmosferën e verës me temperatura mjaft të larta. Vjet kemi patur eksperiencën që është bërë edhe për gjatë gjithë tetorit, është frekuentuar bregdeti, pasi termometri ka regjistruar 28-29 gradë që janë temperatura ekstremisht shumë të larta në periudhën e vjeshtës që i takon, edhe këtë herë kemi një tendencë të shtyrjes, dhe si që thashtë dhe më herët, nuk është se kemi ndonjë sinjal për reshje tipike vjeshte që të fillojnë dhe të bijen për 3 apo 4 orë të mira, të mundet të freskohet territori. Rrebeshet izoluara janë të përkohshme, afatshkurtra, zgjatin vetëm disa minuta dhe sërish ka diell. Kjo është një lajm i mirë për ata që kanë zgjedhur të pushojnë, duke qenë se gushti rezervon të mos ketë rreshje, por që të jetë relativisht i thatë për vjetrën detare sidomos, dhe nga ana tjetër nuk është një lajm i mirë për zonat në të cilët ka rreshje, sepse kuptohet që rreshjet do të kishin një ndihmë, do ishte një ndihmë mjaft e mirë për zjarret. Leda Porja, faleminderit për gjithë panoramën të imtësishme që na bët në studio. Faleminderit edhe unë. Ne do të vijojmë me tëra informacione pak ditë pas mbrojtjes në Shqipëri, e ngarkuara me punë në ambasadën amerikane në Tiranë, Nancy Van Horn ka pritur në një takim ministrin për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Sipas njoftimit të ambasadës amerikane, Van Horn dhe Hasani kanë diskutuar midis tyre për çuarjen përpara të interesave të përbashkëta dhe zgjerimin e bashkëpunimit dypalësh. Zonja Van Horn shprehu mirënjohje në emër të qeverisë së SBA-ve për mbështetjen e palëfundur të Shqipërisë në nismat rajonale të sigurisë dhe rikonfirmoi partneritetin e fortë mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë. Ndërkaq Hasani në një reagim në Twitter tha se mirëpret bashkëpunimin për avancimin dhe thellimin e lidhjes unike mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu bën të ditur se trupat speciale të forcave të armatosura të Shqipërisë, Forcës së Sigurisë Kosovës dhe Njësisë së Ndërhyrjes së Shpejtë Policisë Kosovës testuan së bashku aftësitë reaguese dhe ndërvepruese gjatë operacioneve speciale në nënvëzhgimin e komandës amerikane të operacioneve speciale për Europën. Në një postim në Facebook shoqëruar me foto, ministri bën me dije se gjatë stërvitjes Valor Shield 24 trupat speciale të njësive tona simuluan skenar të ndryshëm, përfshirë operacione të zbulimit taktik, operacione psikologjike, analizimin e të dhënave të zbulimit, përdorimin e dronëve gjatë fazave të zhvillimit të operacioneve për goditje në objektiveve dhe parandalimin e veprimeve të grupeve taktike sulmuese. Kryeministri Edi Rama po ndjek një politikë për afrimin e të rinjve dhe promovimin e tyre. Sinjali i parë për përfshirjen e të rinjve në Partinë Socialiste ishte vendimi për të bërë të rinjt pjesë të listës së kandidatëve për deputet në forcën politike që drejton në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Rinia mbetet kryefjalë e zhvillimit ekonomik shoqëror mbi të gjitha të përqafimit të teknologjisë. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiro Palli në reagimin e saj shprehet se sot është dita të mendojmë, punojmë dhe investojmë më shumë për mbështetjen ligjore, institucionale dhe financiare të talentëve, nismave si përmarjeve rinore në ekonomin, shërbimet dhe botën digitale ku ka hyrë vitet e fundit Shqipëria. Nga ana e tij, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme, Igli Hasani,
ka shpërndar një video që përmbledh mesazhet e disa të rinjve shqiptar që jetojnë jashtë vendit, të cilët kontribuojnë në promovimin e vlerave shqiptare. Është shumë e rëndësishme që rinia të perfekcion sa më mirë, sa më lartë Shqiprien. Mbështetja e të rinjve është evidentuar si një ndër prioritetet e qeverisë shqiptare. Në kongresin e PS të 28 korrikut, kryeministri Edi Rama, një herë kryetari i Partisë Socialiste, nënvizoi rëndësinë e hapjes së kësaj force politike ndaj të rinjve. Sinjalin e parë Rama e dha pikërisht me vendimin për përfshirjen e sa më shumë të rinjve në listat e kandidatëve për deputet të forcës politike që drejton. Kuvendi i ri nuk do t'i mjaftoj vetëm përvoja e domosdoshme e deputetëve me vjetërsi, e deputetëve me ndërgjegje, e deputetëve me përgjegjshmëri në përfaqësimin e Partisë Socialiste. Por do t'i duhen dijet, do t'i duhen aftësitë, do t'i duhet dëshira e të rinjve që do t'a afrojmë me do e mos për sprovat e mëdha të mandatit 4. Edhe ndryshimet në qeveri që Rama bëri në kongresin e 28 korrikut ishin sinjali për promovimin e të rinjve në politikë. Tre persona, të cilët më së shumti ishin teknik dhe të papërfshirë në angazhime publike elektorale të PS-s, morën në duar drejtimin e tre ministrive të rëndësishme, të brendshme financiare dhe të mbrojtjes. Kryeministri Edi Rama po ndjek një politikë e cila ka në themel ndryshimin e tablos së përfaqësimit të socialistëve, ku mbetën më pak se një vit nga zgjedhjet parlamentare të pranverës së vitit 2025, përmes promovimit dhe afrimit të rinjve, Rama duket se kërkon të kombinoj dijet dhe energjinë e të rinjve me përvojën e disa prej deputetëve aktual. Fenomeni i shpopullimit ka prekur edhe fshatin Perondit Kuçovës. Edhe pse shumë afër qytetit, në fshat sot kanë mbetur vetëm të moshuarit, ndërsa shumica e banorëve kanë emigruar jashtë vendit apo edhe në qytete të tjera. Fshati Perëndi në qytetin e Kuçovës nga dita në ditë po boshatiset, edhe pse ndodhet vetëm 8 kilometra nga qendra e qytetit dhe zarrat 34% të popullsisë së Kuçovës, panorama që shpaloset në rrugët e tij është e frikshme. Rrugë të boshatisura, bizneset të falimentuara apo shtëpi të braktisura e të kyçura, kjo është panorama e parë që shes sa po futesh në qendër të fshatit. Si që shprejnë edhe vetë banorët, fshati Perëndi ka humbur gjallërinë e dikurshme. Pashi që dikur gëmëzhinin nga zërat e fëmijëve sot janë bosh, pasi shumica e banorëve të fshatit kanë emigruar jashtë vendit, si dhe drejt qyteteve të tjera. Banorët tregojnë se shumica e të rinjve janë larguar për shkak të papunësisë së lartë. Mbi 40% kanë ikur. Që ka dhe prindë që kanë dokumentat greke, vjen e ikën vjen aty pas fëmijëve. Çka do? Ata pensionistë kanë rivet. Po largohen. Po s'ka mirë qenë, s'ka punësim, s'ka ka shpopullim. Ka një ikur në emigracion? Ka një ikur jashtë të tërë, nuk ka njëri. Ja ne dy veta jemi këtu. Shikon këtë binan këtu ti të tërë, vetëm dy veta jemi. Ka një ikur në emigracion fëmit, kanë betu shpit shumë pak njerës kanë betu. 100.000 lek pension, nuk kanë pak. Kuçova mbetet një nga qytetet më të prekura nga fenomeni i shpopullimit në qarkun e Beratit, fenomen ky mjaft i dukshëm në pjesën më të madhe të zonave rurale. Sipas statistikave të nxjerra nga censusi i vitit 2023, në qytetin e naftëtarëve jeton rreth 30.000 persona, ose 22% më pak se në vitin 2001. Do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me informacione të reja. Rikthehemi në studion e edicionin informativ, shohim tani të tjera zhvillime. Dy punonjës të aeroportit të Rinasit janë konstatuar duke grabitur sendet në bagazhet e pasagjerëve. Në kontenierët ku ndërhyrën punonjësit e bagazheve, njëri nga punonjësit 19-vjeçari Lejdion Zeneli kishte fshehur bijuteri të vjedhura nga bagazhet e pasagjerëve. 19-vjeçari u arrestua, ndërsa tjetri po ndiqet penalisht. Punonjës i bagazheve në aeroportin e Rinasit, Lidion Zeneli, është arrestuar nga policia, ndërsa është proceduar në gjendje të lirë. Punonjës i tjetër, Mehmet Sula. Policia e shtetit njofton se të dy të dyshuarit kanë vjedhur bagazhet e pasagjerve dhe në pjesën ku mbanin sendet personale, atyre ju është gjetur euro e bijuteri të vjedhura. Specialistët e sesionit të hetimit të krimeve të komisariatit policisë Rinas kanë konstatuar pranë kontenierve ku ndërrohen punonjësit e bagazheve njëri nga punonjësit, teksa fshihte bijuteri që dyshohet
shprehet se ishin vjedhur nga bagazhet e pasagjerëve. Më tej është kryer kontroll në hapësirën ku mbante sendet personale punonjësi tjetër i bagazheve, ku janë gjetur 1258 euro dhe bizhuteri të tjera të dyshuara, gjithashtu të vjedhura nga bagazhet. Policia sekuestroi në cilësinë e provës materiale shuma e euro e bizhuteri. Policia kufitare Rinasit në një njoftim zyrtar për mediat apelon për të gjithë pasagjerët që për arsye sigurie, paratë dhe sendet me vlerë t'i mbajnë në çantat e dorës, jo në bagazhet e stivës, pasi kompanitë ajrore nuk mbajnë përgjegjësi për to. Ndrojmë temën informacioneve tona. Forcat e ushtrisë ukrainase kanë arritur të marrin nën kontroll 1000 kilometra katror të territorit rus, njoftuan autoritetet në Kiev, teksa inkursioni i Ukrainës vazhdon edhe sot në Rusi. Zelenski deklaroi se Rusia u kishte sjell luftë të tjerëve dhe tani lufta po kthehet në Rusi. Presidenti rus Vladimir Putin e përshkroi ofensivën si një provokim të madh dhe urdhëroi forcat ruse të dëbojnë armikun nga territori. Kievi njoftoi se forcat e saj ushtarake kanë arritur të marrin nën kontroll 1000 kilometra katror të territorit rus, teksa po kryejn inkursionin e tyre më të madh ndërkufitar në 2 vjet e gjysmë të luftës në shkallë të plot. Komandanti Oleksandr Sirski tha se Ukraina vazhdoi të kryej një operacion sulmues në rajonin e Kurskut 7 ditë pas nisjes së tij. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski deklaroi se Rusia u kishte sjell luftë të tjerëve dhe tani ajo po kthehet në Rusi, por udhëheqësi rus Vladimir Putin e përshkroi ofensivën si një provokim të madh dhe urdhëroi forcat ruse të dëbojnë armikun nga territori i tyre. Një numër në rritje njerëzish janë evakuuar nga rajoni perëndimor i Rusisë, me 59,000 të tjerë që u është thënë të largohen. Autoritetet lokale të zonës njoftuan se rreth 28 fshatra kishin rënë në duart e forcave ukrainase, 12 civil ishin vrarë dhe se situata mbetet e vështirë. Trupat ukrainase filluan sulmin e tyre të befasishëm të martën e kaluar, duke përparuar deri në 30 kilometra në Rusi. Ofensiva thuhet se ka arritur moralin në palën ukrainase, por analistët thonë se strategjia sjell rreziqe të reja për Ukrainën. Një burim i lartë ushtarak britanik i tha BBC-s se ekzistonte rreziku që Moska të dyfishojë sulmet e saj ndaj popullsisë civile dhe infrastrukturës së Ukrainës. Një ditë pas evakuimit të banorëve nga rajoni rus i Kurskut, autoritetet në Moskë po evakuojnë edhe banorët nga rajoni jug perëndimor i Belogorit, i cili ndodhet në kufi me Ukrainën. Autoritetet ruse e ndërmorën këtë hap pasi ushtria ukrainase është futur 30 kilometra brenda tokës ruse në inkursionin më të madh të saj në Rusi. Autoritetet ruse evakuuan banorë nga pjesë të rajoni jug perëndimor të Belgorodit, i cili ndodhet në kufi me Ukrainën, bëri të ditur të hënën guvernatori Vlaseslav Gladkov. Sipas si banorët e qarkut Krasnozaruzh janë duke u zhvendosur në vende më të sigurta për shkak të aktiviteteve në këtë zonë nga forcat ukrainase. Evakuimi vjen pasi trupat ukrainase janë futur 30 kilometra brenda tokës ruse, në atë që është vlerësuar si inkursioni më i madh që kur Moska nisi pushtimin e paprovokuar të Ukrainës. Në shkurt 2022, Ministria Ruse e Mbrojtjes tha të dielën në një komunikat për mediat se forcat e saj u përfshin në luftime me trupat ukrainase në Tolpino, Zhuravli dhe Obshi Kolodez, raportoi agjencia shtetërore e lajmeve TASS. Tolpino ndodhet rreth 25 kilometra larg kufirit Ukrainas. Evakuimi civilve rus nga rajonet kufitare me Ukrainën vazhdoi edhe të hënën. Televizioni i shtetëror rus transmetoi pamje të të evakuuarve në kampe në qytetin e Kurskut. Sipas RTR, më shumë se 20 qendra të përkohshme akomodimi janë vendosur në këtë rajon. SBA dërgoi një nëndetëse në lindjen e mesme, ndërsa tensionet në rajon rriten. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin tha gjithashtu se një aeroplan mbajtëse, e cila tashmë po shkonte në zonë, do të arrinte atje më shpejt nga sa ishte planifikuar fillimisht. Masa vjen si përgjigje ndaj frikës për një konflikt më të gjerë rajonal pas vrasjes fundit të liderëve të lartë të Hezbollahut dhe Hamasit. SBA dërgoi një nëndetëse në lindjen e mesme, ndërsa tensionet në rajon rriten. Sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin tha gjithashtu se një aeroplan mbajtëse e cila tashmë po shkonte në zonë do të arrinte atje më shpejt nga sa ishte planifikuar fillimisht.
Në një deklaratë të dielën, Pentagoni tha se sekretari amerikan i mbrojtjes kishte dërguar në ndërtesën USS Georgia. Gjithashtu kishte urdhëruar grupin sulmues të transportuesit USS Abraham Lincoln, i cili mbante avion luftarak F-35C, të përshpejtonte udhëtimin e tij atje. Ania ishte tashmë në rrugën e saj për të zëvendësuar një tjetër anije amerikane në rajon. Masa vjen si përgjigje ndaj frikës për një konflikt më të gjerë rajonal pas vrasjes së fundit të liderëve të lartë të Hezbollahut dhe Hamasit. Ai sinjalizon vendosmërinë e SBA-s për të ndihmuar në mbrojtjen e Izraelit nga çdo sulm nga Irani. Ndërkohë, një tjetër sulm i mundshëm ndaj Izraelit mund të vijë nga Hezbollahu, milicia dhe lëvizja politike e mbështetur nga Irani në Liban. Sekretari amerikan i mbrojtjes deklaroi se SBA-ja do të ndërmerrte çdo hap të mundshëm për të mbrojtur aleatin e saj Izraelin. Kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ, por mos harroni, për informacionet më të fundit mund të shkoni në balkanweb.com për të informuar mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota në korale. Bashkëndemi këtu, mirupafshim.